Falënderimet dhe të lavdit i takojnë Allahut të madhënuar. Vetëm Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. I lutemi dhe përgjërohemi madhënisë dhe rahmetit tij. Përshëndetjet dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin alayhi salam, për atë burr të madh të cilën e pat kjo tokë dhe patën ajo kohë që pejgamberia e tij nuk ka të shterur dhe nuk ka të përfunduar deri në ditën e kiametit, që nuk do të ketë pejgamber pas tij. Këtë e ka thonë Zoti dhe madje personalitetin e ka quajtur Khatemul Anbiya wal Mursalin, vula e pejgamberis Muhammedi alayhi salatu wassalam. Familjes së tij dhe mbarë shokëve të tij dhe gjithë pasuesve muslimanëve anë mbarë botës kudo që ata janë. Të dashurit e mi, me lejani t'ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Duke lutur Allahun e madhnum në këtë ditë veçume dhe këtë ditë e cila është një ndër ditët më të dashura të Allahut, pra është dita Gjuma, edhe të njëjtën kohë jemi në Gjuman e parë të muajit Haxhit, ku të dashurit e mi, pra vlera e kësaj dite është shumë më e madhe se ditëve të tjera, por edhe gjumajave të tjera, për shkak se gjendemi në një sezon kur Allahu xhalla xjalaluhu i shton rahmetet e tij, i zbret bereqetet e tij, ja ulëtson muslimanëve dhe besimtarëve që në këto ditë ata të kurin suksese në përmjet veprave të mira, besimit pastër në Allahun, duke u përgatit haxhilerët për ta kryer haxhin, e cila është vërtet një ndër shtyllat e islamit, korani të tjerë të cilët nuk patu mundësi kësti haxhit i përgjigjemi, pa të gjithë të mundohemi që të angazhohemi në njërën më të mirë të mëshme të i kryemi obligimet edhe të shtojmë të njëjtën kohë veprat e mira që ka mundësi me lejnë Allahut në këto ditë me i kry. Të ndëruar vëllezër besimtar, Allahu xhalla xjalaluhu na ka thonë Kur'an, wa laqad wasayna al-insana, dhe i kemi obligu njerëzit dhe i kemi porosit njerëzit, edhe ata që kanë qenë para jush, edhe ata që vijnë pas jush. Fjala është për idhëtarët e librit, por edhe ata të cilët vijnë pas tyre, siç janë komuniteti Muhammedit alayhi salatu wassalam, e ne shpresojmë të gjithë jemi prej tyre, thotë i kemi porositë që ta shtojmë devotshmërinë dhe dashurinë për Allahun e Madhnum. Andaj ne përveç se vijmë në xhami për të kryer obligimin tonë para Allahut të Madhnum, i cili ai na ka ftuar dhe ai na ka porositë që në këtë formë, në këtë mënyrë me prezentuar në xhami, ne vini edhe për të mësuar fenë e Zotit, për të shtu dashurin dhe i Zotit, edhe të njëjtën kohë për të shtu dashurin dhe respektin e ndërsjell ndaj njëri tjetrit, sepse nëse ne nuk jemi të pastër emocionalisht, shpirtërisht, edhe nuk jemi të pastër parimisht, atëherë as Allahu Dhul Xhelal nuk na pranon. Andaj qysh jemi këtu prezant të gjithë të pastër fizikisht, me tesha edhe me trup, me abdes edhe me prezencën tonë këtu, ja Rabbi Allahu na mundësoft që edhe shpirtin tonë të na pastroj për mëkateve, edhe zemra tona i morë zemrë të ne i qëtësoj, duke përmend emrin e ti dhe duke dërgu salavate për pejgamberin e ti, sallallahu alaihi wasallam. Besimtari mazën është mirë në jetën e kësaj bote, nuk mundu në vazhdimësi më kam në vime Allahun e madhnum. Se jetën e kësoj botë Allahu e ka kurdis, e ka kriju. Sa me pas gjanët e amla, aq ka me pas gjanët e ibta. Edhe sa ka njeri u mundësi me jetu në komoditet e në knatësi, ka mundësi njeri u me jetu edhe në sprovë, por ka mundësi njeri u edhe në sprovu. Prandaj, besimtari nuk u zanë besimin e ti, shpirtin e ti me humbë, pa më varësishë se shpar do situate ati i sinë.
qoftë situatë e mirë, po qoftë unë azot situatë e ligë, qoftë situatë e këndshme, por unë azot qoftë situatë e dhëmshme. Besimtari në çdo rrethon e çfarë situatë që ati përgjigjet, qoftë e rënduar në aspektin shëndetësor, unë azot, sa e sa njëri është i sëmurë, sa e sa njëri jutë, i duket sahati gatë, për shkak se smuja ti është aqe madhe, e njerëzit të dashur të mi nuk ja di në lirën shëndetit, nuk e qëmojnë këtë një me të allohë, po tjetër nëmë, sa e sa njeri i ka të në të mirën, por shëndetit ti nuk i punën, edhe nuk është gjendje absolutisht më knaqë me të mirën që Allah u Gjelale ka furnizu, a i në asker në formë nuk din me i shiju. Sa e sa njeri u të në të mirën, Allah u ja ka mundësu. Por të njëjtë në kohë, nuk ka mundësia të me shiju, nuk ka mundësia të me i përdorë, nuk ka të mundësi me i knaqë. Andaj njëriju duhet me pas kujdes, sepse nëse një tërë Allahu të mbyrë, Allahu i madhën t'i qelë edhe t'i hapë dhjetë të tjera. Tregohet atje një historinë islame që një njëri i ditëm, besimtar, i fuqishëm, i njërëm, me Allah në madhën, njëri i cili ka qyrë punë të veta, nuk është kujdes për të metat e huja, sepse njëri u cili kujdeset për të metat e veta, nuk i dhe kohë kujdes për të metat e huja. E aji cili i harën të vetat, kujdeset për të tjera. E kanë thonë, Hasan al-Basrimi, i thonë shumë njërë, i cili ka jetu shumë herët, në mënë bilimi e 300 vjetë e tutje, a i thëtë njëri u njëtën e kësoj botën i ka dy thasë me vetë. Një thesë e kom përpora, një e kom pasë. Thëtë, përpora këti ka të metat e veta që i qëtë në thesën e ti, kurse mëra pa e të metat edhe thashe thëmë edhe njerëzve të tjerë. Thëtë mërë si më kujtesë për thesën që e kom përpora, dhe ta e zbotë kokë mëra pa dhe këqyrë se qëka i ka, qëka i kanë punë të tjerë. Prandaj, ky burë i cili ishte në një situatë ku njeri u gjatë jetës ti ka lënë 80 vjetë, ka njerë që jetojmë 100 vjetë, trollin e ta që jetojmë 100 vjetë, gjatë jetës nuk ka njeri që i ka lënë pjesën e modë të kësoj bote, e që nuk ndonet o është mirë me mëndu se sa ka kalu në knatësime zotin edhe sa është i knoqu zotin e ta. Edhe ndonet në një moment edhe është mirë me medituar. Kur sa si do mos popë dhe jonë, ka pas jekat ndryshme. Ka pas jekat për matë ndryshme. Kemi jetu në një kohë të erë në thundrën e Serboslavit, një pjesë të madhe kemi jetu në presionin e gjendje sociale. Shumica e këtyne njerëzë që sot i kanë punë të mirë, të kaluar atyne ka qenë në aspekte sociale, po thamë ka qenë shumë zëmë, kjo shumë është e vërtet të ndëruar vëzër, për shakë se qashtu kanë qenë kora, mirë po është mirë njeri u me mëndu një të. Me mëndu edhe është mirë kryo familjari, është mirë prindi, gjyshi, mi këshilu djemëteve, mi këshilu fëmijëve. E fatë këtë se shkove të fundit kemi harru me këshilu njeri tjetër. Kemi harru me i fun njeri tjetër. Sepse këto media, cilat sot jenë të stërmë gjushura, me lojloj lojme të cilat shumica jenë të mbrurës për trurin tënë, pastaj të vëzër të doqën gjithë ta filma, gjithë do seriale, gjithë do seria, gjitha këtu e bojnë vazën të doqën që besëntarit hutuhet, e harën zëtën, e harën emën e zëtët, e harën Resulullohin, e harën babë, e harën nonë, harën muhabetin, musafirit, e harën mikpritjen, vlohën, e harën ngrohtësin që dhëtë një azë, rezervu familje, se kështu më ratë, këtu kanë arë si rezultat që vazën të doqën, sot njeri ju më shumë komunikon edhe kontakton me tjerë që si ka mrena, se sa me njerëzit që i ka mbrenda në familje e ti. Pra ndajmë të kalumën, njerëzit edhe kanë ditë me bisedu, kanë ditë edhe me lafu, kanë ditë edhe me po muhabet, sepse përqendrimi njerëzve ka qeshë shumë e malë. Zotin nuk e kalonë gjokës e në njësonit dy zemëra, që menin e në zamër ti me përcjel televizorin dhe menin e në zamër ti me përcjel muhabetin që e ki me bashkëpisetu si në tanë. Valla e kalon një zamër, për këtë arsye njëri nuk me pos kujdes shumë, me, dhe të thotë, respekt edhe me pos atë
afërsin dhe dashamirsin që duhet me kësu njeri unë ndaj njeri tjetër. Edhe kjo njeri, i cili ka kalu një kohë shumë të gjatë jetës ti, edhe balafaqu me lëllaj situata, që ufshin kriza familjare, që ufshin sociale, që ufshin ekonomike, ma dje që ufshin edhe natyrave tjera, në fund vje momente dhe duhet me do njeri për kësë dy njëa. Jeta sa dush, pa dek nuk bon, edhe bon qka dush, pa e ndrua dhe ra nuk bon, edhe rrisat dush, edhe duje ku dush, edhe duje kën të dush, pa u do prej ti nuk bon, se gjithë shka në kërë një ka fillim edhe ka, e ka një mbali. Edhe një moment, plaku i një njeriu, i një besimit mëllë, në takë Allahu i madhnu, po do me dhonë shpirt, edhe para se me dhonë shpirt, po i shkojnë plaku 2.lat në faqet e ti, edhe po dojnë plaku mi avdhon një emanet, po dojnë plaku mi avdhon një emanet bive të ti. Cili ishte kjo emanet, i përmledhën me 9 pika, e cila jep vërtet, jep kurajo, jep zem, jep besim, jep iman, edhe jep shpres për jetën. E para i thëtë, që qëni se si ka formulu fjalit, të parë tanë vazën, plec e pëkum, cilë ti ka pas këj popull, cilë ti jënë të njërë në histori për nga thjeshtësia tyre, për nga modestia tyre, për nga trimeria tyre, për nga guximi tyre, për nga bureria tyre, vlozën sot pak fasi njërës. Për shak se më katër njëri unë dinë edhe me hutu, njëri ka mundësi me posë shkollë të modhe, por ka mundësi kërë njëri cili ka shkollë të modhe, mështë me posë dy kokra përni. Dy kokra përni. Përnia nuk matët me shkullë, mazni. As menquria nuk matët me shkullë. Po aja matët me dëvëqmeri, aja matët me urtësi, aja matët me karakter, me ndërshmeri, me bureri, për të cilin vlazën të dashur, shpesh herë njerëzit tim me rrën prej e armitësive, sidomos kundrejt ti një pislam. Edhe kërë shishani se si e trajton, një qeshët të cilin se cilin prej neve dhe duhe me trajtu. Se nako, unë po darë për kësoj dy njoje, po ku për i lo fëmijët e mi, ku për i lo një patë e mi, ku për i lo familjen time, a thu vohë, në shpinë time, komu po i vadet, Allahu i madhnu, a thu vohë, kër njën kuha Ramazonit, njën mujnë shajt e Ramazonit, njën të mi, një patë e mi, kam në agjeru mujnë shajt Ramazan, apo vohë të tjere që vim pas meje, që ofshen një pa, apo mbesa, apo stër një pa, apo stër mbesa, kam me që u dhënë zutë. Këto e më prekupime që duhet me i posë, edhe pindu një lasmi, këtë kjo që ka imi këtu, edhe këtë kjo që ka e kemi gojnë në namazin, edhe këtë kjo që ka e kemi prekupim ahiretin dhe notën e vurit, dikush para juve ka posë gojnë këtë punë, për që ta jemi këtu. Këtë ata që sëtë nuk janë këtu, nuk e kam posë gojnë para arsit e tyne, pra ndaj këtë ta kemi parasysh kjo, duhet ta kemi parasysh. Edhe këtë pe këshilon djonin e vetë, për dhe të obirim, dhe të kam shju gjërat shishme, mi po nuk kam gjithë që 100 vjetë jetë në këtë dynja, nuk kam gjithë më të shishme në këtë dynja, se sa me posë shëndetin një verin e mirë, se sa më po me shëndet mirë. Tanët mirët me i posë, se kishë metët sens të vimë të. Nuk i kur far shimje, thëtë, absolutisht, asë për jetë, asë kushqim, asë kështë të mërë. Thëtë e kujdesu, thëtë, sa ma shumë për shëndetin tënë. Se nëse shëndetit jëtë është nivel, unë është të të zotit i bader një bo, por nëse nuk është nivel, pasha Allahu nuk mund është si që duhet, njeri u dhe me isharet falet, edhe kur është smu duhet mu falet, edhe duhet mirat zotit sejshde, edhe nëse smu duhet me mojt abdes, edhe nëse smu duhet me mojt tahret, edhe nëse smu duhet njeri u me mojt pasër di, qashtur, qasë i gjenit që falet është, qashtu duhet me përmen Allahu dhe me isharet Allahu me iran sejshde në ku. E dyta, o birim, gjithë qka të të rëmë, cenët i thënë këtë dy njërë. Gjonët i thënë këtë dy njërë kam shiju shumë, thëtë por nuk kam gjithë, gjonët i thënë këtë dy njërë, thëtë se thëtë mja zgodë dërë njërit. Nuk kam gjithë të cenët i thënë këtë dy njërë, se me i lypë njërit. Andaj të të punë e mos u po me fkjosh këtë dy njërë. Nuk kam qëtë sen më t'ilë në këtë dy njo, se me ashtre dorën njëri. E treta, dhëtë, o birim,
Thët kam partë gjatë rënda në këtë dynjo. Ma tje thët kam posë rostet që gjatë jetës kom punu dhe hamal. Ka posë rostet dhe që kom punu thët lejnë i punsh. Dike marën, nuk e kom postët njëtën të se me borë në bisupe në bërqe. Rruj thët mos e në bërqe. Nuk ka thët marën, që rëpjohu i me që që shemë sënë, fëmine me. E katër të thët o birim thët. Kam posë sene, kam borë thët posën. Por dhe nuk kam po njëri më të posën, ftyr duke, si një njëri i cilit është i knoqën me caktimin Allah. Njëri më koni posën, edhe me posën me ndje lëj pasurije. Por pasurije ma e mëve që ta mbush shpirtin të, dhe të është ti më knoqën me caktimin e Allah. E pesta dhe, o pirim, kam provu dhe durimi dhe kam shiu të keqen. Por nuk kam gjetët më të ronë, ftyr tuk e tëtë se sa fukaralatë. Pse? Se fukaralatë dhe varfënia tëtë qënë derën e hasmet. Fukaralatë tëtë edhe varfënia qënë derën e hasmet. Edhe vërtit është, sa herë ju kemi thonë vlasni, punoni vlasni, sepse sikur mos kishë punu këj popull, nuk ishëm sëtë ku jemi këto. Sikur këj popull mos të kishë dhonë, nuk ishëm e thonë këto. Asë njëria nuk fituhet pa pare. Por asë gjamia nuk mojët papon. E qysh ka mundësi më fitu këtu, vetëm nëse punojmi, avancojmi, edhe pohemi një komunitet, i bashkum edhe i koordinum, edhe mënyre më të mire dhe i kalujim. E gjashta thët, o birim, thët, më kanë armicu njerëzën, por nuk kam po armik më të mojë për vetën ti, me thët se nefësi e, se epshi e, me një fjallë se kojta e, nuk kodhët armik më i përbetun për njeriu, se sa kojnë taj njeriu. Vëlloj dhe nëse e hapsiren veç pak, dhe ajtër din me të rëzu, ajtër din ftyren me të amor. Kojnë të dhe është në gjendje dhe ty me të nënlerëzu, kojnë të është në gjendje dhe ty me të tranu, kojnë të dhe është në gjendje ty prej shokve me të dalu, prej shoqënije me të leqim, por bënu bur, e ti u dhe që kojnëtën e mos lejo thët kojnëta ty me të dhejtë. Se s'ko njeri pa kojnë, por i menqëri avënan thët frenin kojnëtës. Kurse aji i cili nuk dëmë kon i menqër, lejo në kojnëta me u dhejtë atë e kështu në rohë. Thët, ka posë rose, thët, nuk kam posë teshën shtrajta me veshë. Mirë po thët, kur një herë nuk e të ndihë thët vetën më mirë edhe më komodë, se sa kur jëmë vesh me teshat e dëvëqëmerisë. Cilat jënë ka? Me ahlak, me moral, me ndërë. Pasunia një putët është moralin vazni. Moralin vazni neve në ka ra në dzerë kove të fundër. Moralin vazë një pjesë e mollët fojt i kanë edhe pleqët. Një pjesë e mollët i kanë fojt edhe prindrit. Një pjesë e mollët fojt i kanë i kemi edhe na. Shpesher dina mi akuzu gjinin femërore, mirë po vazni dijeni se qato jënë dy vojzat e dikujna, qato jënë grot e dikujna, qato jënë nonat e dikujna, e krejt vazën që ka thonë i menqëri pështy për pjetën në bolë, pështy të pështë në gjijë, njeri u vetë vetën duhet me kontrolu, burra duhet më konë burra, njerëzit tanë duhet më konë njerëz të vedishëm të ndërgjeshëm, e kështu që të dashu i të mi, thëtë morali është tesha me mirë që njeri u e veshë në trupin e ti. Nderi, respekti për këtë ndera, për këtë moral, o vlasni shqiptarë, pushë kanë qipë. O vlasni për këtë punë, në është punë shumë serios dhe njëtë në kësaj bote. Por në vlasni, a i në të e respektu këtë trashëgjimi, e cila sa është fetarë, është edhe komtare, pasha se u të shumë parë, pasha allohën shumë parë. E ndaj thëtë, o djali e më thëtë, nuk ka pare që e blenë thëtë moralin, por edhe nuk ka malë thëtë që ka mësi më ushit morali, pra ndaj ruje moralin, se sa e rush moralin, kime pos besë, kime pos nërë, kime pos ftyrë, kime pos kulturë, kime pos dignitet, kime pos civilizet. Se vlasnin e ka thonë pleste të në të sanë, sa ta e kanë ditë, se komorë një kukur anti-vlerat, njerëzve kanë me ju prezentu si vlera, si kurse sa që jemi, njerëzve të mirë ju thua njerëzve të këqi shita për njerëzve të mirë, besnikut nuk i besojnë, traltarit i besojnë, burrit të mirë e nënqmojnë, burrin e keqë e vlerësojnë, punës të mirë i thënë punë e keqë, punës të keqë i thënë punës të mirë,
Moralit i thujnë, jo moral, i thujnë e prapa mbetur, e thujnë e nënçmume, e thujnë e vjetër, i thujnë e ku është kurit, dhe ti thujnë që ka të dojnë, se të mirës nuk unë është me andru një emë në ndryshe, përvesë që që ka vënu Allahu, kur një lopën nuk unë është me andru emë në ndryshe, përvesë që ka vënu Allahu, kudzimi, trimris, bujaris, fisni kris, pereqetit, të senë nuk unë me andru vazni, se Zëti këtu i ka emërtu, edhe Allahu kështu i ka caktu, dhe muslimonë ndryshe nuk mundet me punu asë me vjërsu. Pastaj i thë obili e, thët, shpesher njeri u ka mundësi më u gjynjëzu, para shumë sfitave, por kur jam gjynjëzu, thët, para Allahut, Allahu thët, më kanë gritë para sfitave. Në në mirë, kur jam gjynjëzu para Allahut, jëmë dërzu para Allahut, Allahu më kanë gritë para sfitave. Thët, a kur jam gjynjëzu para sfitave, thët, Allahu gjelle gjelali hu, është jedru me mu. Nuk ka njeri në ftyrë tukë që nuk, sprovohet dhe nuk sfidohet, mirë po besimtarin e asë një rëthon nuk lejan me viz qëndrimin dhe parimin e ti para Allahum. Pse fazni? Se i dërguar i Allahum. Ka thonë, o të arref, ilë Allahi fi rrekhai, ja arif ke fi shiddeti. Dhe një fa Allahum, kur jenë komoditetën mirqenje, Allahum komet një otë kur jenë zë. Po përmenem në Allahum, kur jesh lirë, zëti ty komet përmen, kur ti jenë zë. Qyshe përmen Allahum, rëbën e vetë për zë, tu i limu, tu i aletsu, sobrin tu i ashtu, imonin tu i apletsu, burnin tu i akompletu, krejt këtë vlasni, Allahum gjelal i ban për besimtare. Edhe të këshima e fundet dhe obirim, dhe kom hapë dhe njetën e kësaj gote lëj lëj dyrë. Kom hapë dyrë, kom hapë dyrë, kom nejt një lëj lëj njerës, kom bisedu me lëj lëj njerës, kom prezentu lëj lëj me gjilisi. Mi po thot, kur njëherë nuk e kom ditë vetën ma komën, se sa kur e kom hapë derën e pëndimin. Sepse, pse njeri ju mu pëndu të Allah, pse gjithë mu njeri ju është në bërsh të Allah. Kur njeri nuk mërët mu kom, pra i kompletu, qëf para i badetit Allah, por qëf edhe para njerëzme. Pra ndoj qëtë mu kom thonë, o Allah falem, o Allah, pra në pëndimin të. Pse? Pse kur pejgamberi jënë sallallahu alaihi wasallam, për një qastë, se në një moment, nuk e ka përkujtu e mërinë Allah, ka thonë 100 herë, estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. E qa kena na që stojnë estagfirullah, po sa herë kemi rënu prindrën tamë, po sa herë kemi rënu njëri tjetëri, po bitë gjitha vlasni kemi arru se ndo është arra dhe prime tona ka një dhu edhe Allah, për këtë arsujet duhet njëri me thonë estagfirullah edhe me kërku ndimën dhe falin e ti. Aji i cili kërkam falin të këllohu, aji i cili e ljub rahmetin e Allahu, aji cili në këtë një tutët, komu ardhin një koqës komu tutët, aji cili tutët vërdet një një koqës tutët, e aji cili stutët, komu ardhin një kokë kur komu tutët. Qysh me deshifru këtë vazën, shumë fjeshtësht, aji cili nuk të prej dënimit Allahu të këtë një, Allahu dhul gjelar e farcan, e siguran sahatën e tekes edhe nuk frikor, se sahatën tekes është më i mështiri për insanin, se atë prezenton shejtani mallkum, edhe në atë moment mundohet ty me të mashtru, edhe runa sa të prit udhës Allahut me të largu. E në këtë moment kemi më shumë të nevojë për ndihmën e Allahut, por për me arrit këtë kulminacion, që Allahu më na përkro, duhet vllazni sa të jemi gjatë jetës tonë, pa parë se çfarë situatë që kalojmë, me përmend emrin Allahut dhe mu friku prej dënimit Allahut e mos me bën çka të vjen dorë, se pas Zotin e mallkum Allahu sheh. Edhe Allahu na dëgjon, edhe shikimi dhe dëgjimi ti nuk mundu në asnjë rrethon u mshin. Pashalloj sa i duhet në horizont poshtë atje, ku është në galeritë të Trepçës, çashtu nuk ka mundësi me ju fshi Allah, çashtu edhe ai tjetri është se Allah i shepanat, se madje edhe Allahu na dëgjon dhe na i din, edhe mendjet tona, edhe zemrat tona, me shpirtat tona, se çka bëjmë na. Zoti Dhul Xhelal është i vetmi i cili meriton për të falendëruar. Qoftë Allahu i lavdëruar, qoftë Allahu i gëzuar, qoftë Allahu i kënaqur me sabrin tonë, me guximin tonë, me maturinë tonë, me qetësinë tonë, me afërsinë tonë. Allahu na i pranon pendimet tona, Allahu haxhin hatilir me jam pranon, Allahu na gëzuar, që shtë anë gëzoj tje me lirimin e dy imamve, se vërtet në Kosovë endë nuk është harqu drejtësia, endë në Kosovë eksiston drejtësia, edhe jam i bindur me lena Allahu të barë kautala, që edhe imamët tjerë, o gjëllarët tjerë të cilët e në para përgjim, edhe ata kanë më liru, sepse Kosovë ka halo drejtësi, ka në Kosovë halo që respektuar të drejtën e njeriut, pa më vërësisht kurthave të kurthtarve, rëtrahtarve dhe dyftyshave që shkojnë e flasin zi e tërë,
ai i cili i din mas mirti, i nje mas mirti, edhe një punë e cila bëhet për hajrat, ajo shihet, përdoret edhe kur nuk harrohet. Çto do të më mirë, që ajo punë që bëhet për Allahun, ajo shihet, përdoret edhe kur një tjetër kësaj bote nuk harrohet. Allahu ne kemi dëshmitar, për këtë arsye vllazni duhet ta kemi parasysh se emanetin që e porti për bisu për tala, duhet jemi kujdesshëm se kujt përja lojmi në ndorë. Kujt përja transmitojmi për gjeneratave. Kështu mazni ka ndodhë gjithë mund. Tash është kua kur gjeneratat pëndruhen, edhe është shumë normali me pas ndë një mësë marveshën saktume, mirë për me lejnë allohën, kur atë din. Edhe në situatat komoditetit më usirë që është duhet, por në situata krize dhe kaose, me majtë gjematin kontrol, edhe poplin kontrol, se për neve atë dhejën në shumë është i shtrejt, edhe të përmendurit e Allahun në këtë atë dhejë tonë të dashur, edhe të njëjtë në komi, dërgu salavat e për i kamperit tonë salavat e sellem, është shumë është shtrejt edhe shumë është shajt, me lejnë Allahun. Qofshin pëku me falimderi shumë për përmendje, ndalë një telefonat dhe pregatitu një me ndëgju ezanin, edhe të njëjtë në kohë pregatitu një me ndëgju hytben me vëmendje se në hisë në gjumo kena, sa kena hisë në dëgjimin me vëmendje të hytës. Zotë i Rukja Rabi. Edhe para se me përfundu e kam diturin islame cilën duhet me prezentu para jush, me disa nxarje madhore, njëndër nxarjeve është se fjala e Zotit Kurani Kerim është përkthy edhe në gjuhën kineze. Edhe që në qënë qunat, mundën me lecu fjallën e Allahun të gjelat në gjuhën e tyre, pastaj lëzër të doqën e shumë informacione tjera të cilat ju të rast, mos të lejën gjithë për numër i madhe gjematlive, e mos me marrë këtë diturit dhe këtë redist, për të cilin është mëse e varfën bibliotekat dhe librarit e ju e shtepjake, pa e poske. Këtë fletush ka që të mirë, për të cilin kemi informacionet shumë interesantë dhe në bitë gjitha, është një temë të cilin është mirë me ditë, a lejuhet shorti në islam, a lejuhet lojrat të lotarit e ndryshme, e kështu më ratë që shpesh herë njeve në avin në emën kënë se nëse e blenë këtë produkt e ki zero ka matë, e kështu më ratë në aspektin fetar, a lejuhet, a nuk lejuhet, është mirë me pasë, pastaj kemi e haqin, se si është burim i qëtsis, pastaj është njëra ndër që është duke u trajtu, një ndër temat në Kosovë, fatë këtësisht, divorcët në lëshimet e grave, është numër rekord, që kur nuk ka ndodhë një histori qëptarist, mu këshu grave ka qka lajtë. E na plesti kemi një, unë e fmi kam qenë, kur e këmë një këtë fjarë, që druja tijë për qka qëtë, për dy sene, që pun e kam pa. Por gjithë këtë numër i madhë, i divorë që qëtu ka orë në Kosovë, kjo është një fenomen shumë i rëzikë shumë të doshën të një. Thire e zonën se gjemotin me nëzis përpresim e të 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 të